Borbardhën. Borbardhën, okay. Do nisësh domethënë një narrativë Borbardhës. Do marrësh tekstin që sapo të doli këtu i Borbardhës dhe ti lexoje duke ndruar personazhet. Kjo nuk është fare e lehtë. Ah, sikur të kisha një vajzë me lëkurë të bardhë si bora, buzë të kuqe si gjaku, edhe flokë të zi si druri i dritares. Edhe kështu që du... Edhe kështu që du t'je që, dëshira ju plotësu. Ju plotësue. E në që lindi vajzë, një vajzë të bukur që e qujtën Borbardha. E të mëzue. Po nëna saj vdiq e zi. E në mreti u martu me i gru, me i gru të re, të bukur shumë krenare e xheloze. E që kjo ishte njerka Borbardhës. Tashi që thotë me rob shpije, më vdek shiro. Njerka. Kishte i... Kishte i pasqyrë magjike, më vdek shiro. Që i thoshte gjithmonë se ajo ishte më e bukura në botë, a kupto, më e mira, më... A kupto, ishte... Ishte super, vëlla. A kupto zumin. Po kur Borbardha u rrit, pasqyra i tha. Mbretëresh. Je e bukur me të vërtet. Por Borbardha është më e bukura në këtë mbretëri.